Dy student alumni të shkollës Nehemia Getuej, Lori Çobani dhe Lazaro Ngusho, dhuruan bursë për disa student në nderi të Jorgji Jajçarit. Në një farë mënyre, kjo është një thirrje për të gjithë biznesmenët dhe intelektualët të afirmuar pogradecarë që të kthejnë syt nga qyteti i Pogradecit për të suportuar financiarisht krenarinë e qytetit. Jona, si u ndjeve gjatë gjithë kësaj? Unë ndjeva shumë mirë, për më tepër ndjem krenare për veten që arrita diçka të tillë. Gjithashtu ndjehem krenare edhe për shokët dhe shoqet e mi, sepse dha ata patën një paraqitje dinjitoze. Dhe jam shumë e lumtur që u shpalla fituese. Ideja ishte një iniciative vetë, ishte nxënësve të kësaj shkolle, se të alumnit të Nehemias, shkollës Nehemia, Lazaronit edhe Lorit. Ata janë kushërinj, donin të nderonin gjyshin e tyre, një personalitet shumë i njohur në Pogradec, doktor Jorgji Jajçarin. Iniciativa ishte që njëkohësisht donin të nderonin gjyshin, donin të mbështesnin arsimin në Pogradec, i cili mund të themi që ka një traditë, por gjithashtu të bënin një të mirë për shkollën e tyre. Dëshira ishte që nxënësit që kishte arritje akademike më të larta, ai nxënës do të fiton të këtë bursë. Ata kanë angazhuar shokët e tyre, të cilët po ashtu si ata, jetojnë një shtetit në Amerikë, kanë bërë karierën e tyre profesionale, kanë arritur në nivele shumë të larta në profesionin e tyre. Ata vullnetarisht kanë ngritur fondet për këtë bursë dhe gjithashtu kanë u angazhuan si juri për të përzgjedhur sipas kritereve që përcaktuan vetë nga aplikantët cili do të ishte fituesi. A do të vazhdoj çdo vit më si më? Në fakt, kjo është një iniciativë që ne nderojmë si shkollë, por mund të them që është deri diku jashtë kësaj shkolle, sepse po merret si iniciativë nga dy alumni të kësaj shkolle. Dëshira e tyre është të vazhdojmë gjithashtu vitin tjetër, e dëgjua dhe në fund ata thanë do shihemi në edicionin e radhës. Kjo që na gëzon, nuk është vetëm një iniciativë dhe një fillim i mirë, por ka dhe vazhdimsi, një gjë që shpresoj kam mësuar dhe nga shkolla që gjithashtu ka një jetë gjatë.